që nuk duhet shkojmë ende te KQZ-ja, është ende shumë herët. Ne për hir të vërtetës këtë javë kemi një takim me KQZ-n, pikërisht për atë portalin që KQZ-ja ka këshilluar që se si do të bëhet regjistrimi, pra ne kemi disa ekspertë tanë që janë për votime elektronike dhe duam të ngrejmë sa çështje që të paktën ti kemi heqë nga vetja dhe të mundohemi ta bëjmë procesin sa më të sigurt të mundshëm. E kemi për të enjtën. Tani këtë nuk duhet kurse si ta lëm si e tillë të shkojnë KQZ. E para nuk është mundësia, sepse ky duhet votohet në parlament. Po. Më duket se është me 84 vota. Po. Pra duhet të ketë një lëvizje nga opozita, por dhe këtu unë jo pa qëllime përmenda që në fillim, sepse tentohet të hidhen në të njëjtin thesë, a këto s'po bëjnë asgjë. Jo, opozita që në 12 dhjetor e ka futur projektligjen saj duke mbështetur tonin, që është shumë i detajuar. Ne si lëvizje diaspora për Shqipërinë e Lirë në orët e ardhshme do ta bëjmë reagimin ton të plot me, si më thënë, me ndryshimet nga ai projektligj që ka sjell PS-ja, sepse edhe njëherë është tejet i vakët, lën shumë gjëra